Ju vazhdoni të jeni në Boeing 104.6 në Premium Channel The Radio Travel me Inën Marseli Matien dhe kullën ton të vërtimit dhe nuk ndahemi destinacionit të ditës që është Dubai. Dhe tani është ai momenti për ta parë nga syta një personi që jeton për ditë Dubain, pra për ta parë pak më ndryshe. Dhe personazhi i radhë që do ftojmë është një person i cili ka mbaruar në 2001 ka përfunduar studimet në Harry Fultz për inxhinieri elektrike. Ku karriera e tij profesionale ka nisur por atë shumë shpejt në 2004-ën, po në 2003-2004 ku ka filluar në Londër fillimisht me sa shoh. Më pas nga Londra është kthyer 2007-2008 në Tiranë, por po prap flasim për punët e inxhinierisë elektrike, IT-së etj. Duke qenë se ka pasur edhe një karrierë më përpara, ka filluar që në Vogëli, që në Rini të punoj me këtë gjë dhe duke shkuar që në 2008-ën në Dubai. Dhe deri më sot në 2021 që është po aty duke punuar, po nuk dua të gaboj me të them se nuk i marr shumë mirë vesh construction manager shof në fund, po besoj ka të bëjë të ndërtimeve të ndryshme. Të ndërtime, po besoj ka të bëjë të ndërtimeve të programeve. Nuk kemi sigurt. Prandaj po që më mirë ta pyesim vetë, pse në një lidhje direkte zotin Artur Bande. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Artur, ju jeni në Tiranë apo? Për moment jam në Tiranë, erdha se kishim pak ditë pushime dhe erdha të shkoj prindërit. Jam në Durrës. Sa mirë. Je në Durrës, a? Koma më bukur afërdetit. Ku dhe mirë. Ku ka më bukur? Thoni Durrës dhe çdo gjë hapet. Po ku më mirë, po gjithsesi nuk mendoj se ju mungon kjo koha e mirë sepse në Dubai nuk vuani për diell. Nuk vuani për diell. Kur erdhëm në momentin që, domethënë, u larguam ishte 42 gradë. Edhe është vetëm prit. E pra, është vetëm pranver, imagjinoni se çdo bëhet pak më vonë. Edhe 2-3 ditë para kisha problem të klimën, domethënë ndryshimin e klimës, po sot jam normalizuar. Me pas jetë me paj çik dimër. Po pra, me të normalin me vesh xhaket. Po në fakt e shoh që nga eksperjenca juaj dhe karriera ka qenë vërtet një ndryshim i madh, se nga Londra në një vend të ftohtë me shi, siç e njohim, më pas në Dubai. Si ka qenë i gjithë ky ndryshimi? Për te i qytetërimit, i klimave, po dhe si eksperiencë, si ka qënë për ju? Fillimisht ishte i vështirë, sepse në 2008 në Dubai dhe Emiratet nuk ishin aq të zhvilluar a sa janë sot, ishin në ndërtime sipër. Për shumë kur kam shkuar, unë Burj Khalifa ka qenë në mes, në ndërtime. Edhe shumë zona ishin pa infrastrukturë të pa zhvilluar, jo se që janë sot. Po... Fillimisht ishte edhe pak vështirë dhe klima, sepse unë punoj në site, të thënë punoj në teren, edhe temperatura kur shkova unë ka qenë mars edhe ishte do të thënë shumë nxehtë po, shumë varmë. Për ne. Po. Po si është? E po flasim. Ditën e parë ishte pak e vështirë, pastaj u adaptuam. Adaptohesh dhe këtë na thon të gjithë dhe na bën përshtypje në fakt se nisur nga temperaturat e larta, nga klima, por jo vetëm, edhe nga traditat, nga rregullat që ka vendi, mendoj që duhet kohë shumë goxha për tu ambientuar dhe për tu integruar deri në fund. Sidomos për ne Ballkanasit. Po Dubai, Emiratet përgjithësi janë vendi më i europianizuar i lindjes mesme. Okej. Okay. Që kështu nuk është aq e vështirë, do pak kohë, po gjithsesi ingranohesh, mësohesh, edhe ka komunitetet ndryshme, ka evropian, ka indian, ka nga gjithë bota, dhe më thënë, që kështu nuk është e vështirë. Pse të rastisi me njëherë në Dubai, dhe më thënë? Jo, unë lëviza këtej sepse kishim disa shoqëri që... punon nga Anglia u zhvendosën në Dubai. Edhe këtu hap një vend punë, edhe më thanë që nëse je interesuar të punosh këtej. Edhe domethënë duke parë që koha ishte edhe e mirë kështu. Po vendosa që të zhvendosem. Ah, po nisi si një eksperiencë për ta provuar apo shkove duke e ditur që ndoshta do ishe 14 vjet, 15 vjet se jam bërë sot. Jo. Kam shkuar për të punuar maksimumi 2-3 vjet dhe kisha ndërmend fesha. E pra, ishe Dubai ai vend që të mbajti jetesa, stili, energjia e këtij vendi që të ka mbajtur deri më sot apo dhe kushtet e mira? Jo, ajo që më ka mbajtur atje është më shumë siguria. Okej. Okay. Sepse ndjehesh i sigurt. A kupton, nuk
në çdo aspekt. Ndihesh shumë i sigurt në vend. Është i sigurt edhe për familjen, për fëmijët. E si janë njerëzit? Si është të jetosh çdo ditë në Dubai? Në një vend ku për hir të vërtetës, me ç'kemi parë edhe nga pamjet apo me ç'kemi folur dhe me miq të tjerë shqiptar, ka një diferencë shumë të madhe midis ATM-ve që nxjerrin lingota floriri dhe pjesës tjetër të shkretë tirës pastaj që shkret tjetër histori. Është kështu apo jo? Atje ndahet, mund të them që ndahet në dy zona, është zona turistike, okay, që është zonë goxha e shtrenjtë dhe disa... Është ajo zona, Artur në Mosgabon, është ajo zona ku kamarieri është robot, apo? Po. Okej, okay. Dhe nuk ne i kupton këto shenja tona shqiptare, këshu ma bëj kafe të shkurëtër. Po ja bërë me shenjë, nuk e kupton e i shkreti. Duhet më të shenja të ati. Si që thash, nda në dy zona turistike, mm-hmm, e cila është e shtrenjtë, edhe dikush mund vendos dhe tjetoj atje, dhe më thëmë. Po, okay, ka më shumë hotele dhe... Pra është më turistike, është vetëm për turistët. Shumë shme. Po, zakonisht e zona që është më afër detit, dhe më thëmë via e parë, mm-hmm, në prektet. Kurse zonat më në brendësi, janë zonat më pak të, dhe më thëmë, më të lira, edhe... Mm-hmm. Mund të jetosh, do më thënë, në qovë se duhet t'jesh faktikisht dy veta në punë, okay, dhe është pak shtrejnë, dhe qiraja... E pra, është vend i shtrejnë, kemi dëgjuar. Është vend i shtrejnë. Dhe kemi dëgjuar që ka edhe disa regula nëse duham ta vizitojmë Dubajin. Apo jo? Po nuk e di, nuk lejohet të bësh foto kudo... Nuk lejohet të dalësh në plazh kudo, janë disa gjëra që duhen ndjekur për arsye të besimit të tyre. Apo këto janë vetëm në zona të caktuara? Jo, në çdo vend që ti shkon duhet të respektosh rregullat dhe traditat e sigurisht. Popullit atje. Prandaj atje është liberale, është kulturë e hapur për të gjithë, mm-hmm, por nuk duhet të kalosh në disa gjëra në të tepërta, sidomos të puthjet në publik për shembull, okay, ose të fotografosh njerëzit gratë lokale që normalisht vishen me shami. E kuptoj. Mm-hmm. E kuptoj. E për sa i përket pastaj gjërave të bukura për të parë, më mërmendja që Dubai është plotë për plot dhe jo më kot është bërë një ndër destinacionet më të kërkuara nga turistët vitet e fundit. Sipas teje që e jeton çdo ditë, çfarë janë gjërat që nuk duhet i lëm paparë në asnjë mënyrë nëse e vizitojmë Dubain për herë të parë? Pa parë, të shikot e fundit që kam parë unë është një wildlife safari që është hapur tani që, okay, janë të gjitha llojet e kafshëve. Mm-hmm. Edhe çuditërisht ato kanë bërë një sistem me ujë ftofje që edhe verës je jashtë po nuk ndjen nxehtë. Wow. Oh. Mm-hmm. O, qarkullon një si bulza ujë, avull ujë, edhe, okay, nuk e ndjen nxehtësi. Po, edhe nuk e vuan. Sikur jashtë jetë shumë nxehtë. Mm-hmm. Fantastike. Ajo është më të roqi më shumë kohë të fundit. Pastaj janë është downtown Dubai, mm-hmm, Burj Khalifa, Palma, Atlantis, The Palm. E përsa i përket festave dhe jetës së natës, ma mërmendja që Dubai ka vende që e ofron edhe këtë apo jo? Po. Destinacione turistike, po të gjitha hotelet kanë bare, restorante, klabe, mm-hmm, që mund të shijosh jetën e natës. Një destinacion që nuk duhet lënë në asnjë mënyrë papar. Mm-hmm. Zoti Artur, ne do t'ju urojmë shumë suksese në të gjitha punët tuaja, do t'ju falenderojmë shumë që ishit me ne këtë mëngjes. Faleminderit shumë dhe sukses te juve. Faleminderit, gjithë të mirat, mirëpafshim. Shkëputemi nga zoti Artur, i morëm edhe destinacionet e ditës për sot. Ne vazhdojmë udhëtimin drejt Dubajit, jeni në Boeing 104.6 në shoqërinë e Matias, Inës, Marcelit dhe të kullës tonë të vrojtimit. Do të shkëputemi për pakëz muzikë dhe do të rikthehemi shumë shpejt.